shkonde të kolapsit, shëndetësia po kështu, pra vendi po shkonde të një kolapsit total. Dhe i gjithë qëllimi ynë ka qenë t'i dilnim për para kësaj të keqe. Ne, si opozitë, këtë kishim dorë. Të paralajmëronim të keqen, të ngrinim zërin për atë që nuk po bëhet, dhe ndryshe nga çdo opozit tjetër në rajon apo në Europë, mund them, t'i jepnim edhe planin një qeverie dhe një kryeministi të lodhur, pa motiv, pa ide, pa vizion, pa zemër, pa mendje, pa pasion për njerëzit, por me pasion vetëm për xhepat e tij dhe të një grushti njerëzish me cilët vjedh në mënyra se si e kemi shpalosur këto ditë. Ky është qëllimi i planit ton. Dhe prandaj jam ditë për ditë para jush për të bërë atë që kam dorë të bëj sot si opozit. Presionin maksimal, se nuk bëhet fjalë as për interesat e mia, as për interesat e forcës time politike, as për interesat e opozitës, bëhet fjalë për jetën e mira bashkëqytetarëve tan. Bëhet fjalë për shëndetin e qindra mira shqiptarëve. Bëhet fjalë për ekonominë tonë dhe ekonominë e miliona shqiptarëve, qindra mira familjeve shqiptare. Kjo është arsye pse po bëj këtë përpjekje të përditshme për atë që është realisht sot urgjenca. Po e bëj këtë përpjekje pavarësisht përpjekjeve të Edi Ramës për ta fshehur dështimin e tij katastrofik. Mos nxjerrin mësimeve nga 6 muajt që kemi kaluar, hedhje në kosht plerave të sakrificave të shqiptarëve që i detyroi të mbylleshin për 2 muaj kur infeksionet ishin 1/5 e saj që janë sot. E për ta fshehur këtë mas lojës së vjetër, 22 vjet ka Edi Rama që këtë pumbën. Me gërvërë, me batuta, me sjellje ordinere si ajo dje. Në atë studio televizive. Se kujtojnë se njerëzit do të merren me këtën veqit merren me faktin e të mërshëm. Qarë kanë sot për të ngërën? Si do të ablenë atë që ju duhet nesër? Ku do t'i gjenë lekët? E kuptonin që fa laku jemi apo jo? Pa punësi, do të të skatë ardhura. Pa mundësi, edhe e dyqaneve për dhënë me listë. Pa mundësi e kushërinjve dhe familjarve që janë jashtetit për dërguar shumat që dërgonin për para. Dhe disa për tyre së mund dërgojnë asgjës, edhe ekonomit atje po vuajnë. Dhe ky vazhdon të qoj leket e shqiptarve të kinceneratorit. Ky vazhdon të paguaj kontrata e të bëj studime për aeroportet 3D, ndërkohë që shtetet fuqishme, shtetet pasura, kanë dalur çdo shpenzim të tillë dhe i kanë çuar lekët tek rritja e konsumit, tek ardhja ndihme njerëzve që kanë humbur vendin e punës, edhe ata që janë në marrëdhënie pune, edhe ato biznese që vazhdojnë të operojnë, prapse prap po mbështeten. Në vendet pasura, ne që kemi më shumë nevojë se askush tjetër për të mbështetur konsumin, për të mbështetur biznesin, për të mbështetur njerëzit që s'kan kacidhen për të bler ushqimin apo ilaçet, kemi një kryeministër që edhe në këtë kohë vazhdon i patrazuar vjedhjen. Vjedhjen e lekëve të shqiptarve dhe gënjeshtrat e mashtrimet. Vetëm pronari i vërtet i inceneratorëve mund të hidhej ashtu nga koltuku i asaj studio, siç u hodh dje. E të vërsulej me atë egërsin ndaj kolegëve tuaj, siç u vërsul dje, me stërkala që i dilni nga goja. Vetëm pronari i vërtet, vetëm njeriu që fut në xhepin e vet milionat e kësaj afere korruptive mund të tërbohe në atë farfeje. Unë kam 30 vjetë që e ndjek politikën pas shpas pluralizmit, nuk kam parë një qakërdisje t'il. Nuk kam parë qakërdisje t'il. Dhe për shkak të asaj qakërdisje, shumë për e këture pytjeve nuk morën përgjigje drejt për drejt. Besoj shqiptarët e kuptuan. E kuptuan se çfarë halli ka njeriu që hidhet ashtu. Por sot dhe njëherë jam këtu për të kërkuar përgjigje për secilën pyetje që parashtrova para jush, dhe këtë përgjigje shqiptarve ju a ka borxh. Jo ai që është demaskuar në brëm si pronari vërtet i inceneratorve, po ja ka borxh prokuroria speciale antikorrupsion, me që është produkt i reformës në drejtësi, dhe që e kemi mbështetur, duke shkelur edhe mbi bindje dhe besimin tonë, sa e përket aftësis apo integritetit apo panshmërisë tyre, e kemi mbështetur, sot i kërkoj të dalë para shqiptarve, mos të heshtë dhe të tregoj se çfarë po bën me këtë rast epik
me këtë vjedhje të shekullit në kohë pandemie. Vjedhje në kohë pandemie. Njerëzit pa bukë, këy vazhdon çon miliona, 2 milionë javën e kaluar. E pat llogarinë që ishte bër, se sa maska mund të ishin bler, se sa pensionist mund të ishin ndihmuar, se sa familje mund të ishin marr bukën e gojës. Çfarë vendi është ky? Që nuk ka një prokuror të dalë dhe të thotë ky është një krim kaq i rënd, sa që unë o e nisë hetimin dhe i qoj para përgjegjësisë këta, ose jap dorëheqjen. I kanë të gjitha, kanë mbrojtje speciale, kanë mbështetje speciale nga partnerët strategjik, po ju them sot do të kenë mbështetjen time të plot e të gjithanshme, pas një paragjykim, por kanë për detyrim dalin para shqiptarve, sot e thonë, ka nisur hetimet, apo s'ka nisur hetimet, në çfarë stadia në hetimet, pse nuk thirën të dyshuarit kryesor. Nuk ka nevoj të jesh jurist të kuptosh se kur një qeveri brënda një dite angazhon 9 institucione, merë 14 vendime, për t'i dhe një personi me 1.000 euro, një kontrat 400 milion euro, dhe ky person ka të regjistruar kompanit parajsa fiskale, dhe vetë Ministria Financave thot që nga parat që ka marrë ka investuar vetëm 12%, ku janë pjesa tjetër? Ku janë 88% e parave që kanë marrë? Nuk ka nevoj t'jesh jurist, as t'kesh stash si prokuror, për t'filuar me një hetimin dhe për t'i thirur një nga një këta. Afera e inceneratorve ka zbuluar një grup të strukturuar kriminal, me pjesëmarrës Edi Ramën, Arben Ametaj, Erion Veliajn, Mirel apo Klodian Mërtirin dhe Klodian Zotën si fillim. Këto 5 emra i kanë investiguar mediat, i kanë investiguar gazetarët kurajoz, por jo prokuroria. Da edhe njerë i bëjthirje Spakut dhe krye prokurorit Spakut Arben Kraja të dalë sot para shqiptarve dhe ti informoj se në çfarë stadi janë hetimet, ose në qoftë se ka presionet lojt mafios, me gjithë se ka mbrojtje speciali edhe aji dhe gjithë prokurorët, të dalë dhe denoncoj dhe ne do t'ju jemi në krah. Për ndryshe, qartësisht po bënd të njëtë një, po heshtë si që po heshtë edhe pronari inceneratorve. Dhe për këtë do të marë përgjithsin që i takon. Ermal Rizaj nga Suri Televizion. Ju zoti Basha edhe ditën e djeshme i bët thirje Spaku që të hetoj aferin e inceneratorve, ndërsa deklaruat se në lidhje me këtë çështje, me çështjen e inceneratorve, këto inceneratorë janë projektuar edhe për mbetjet italiane. Çfarë informacioni shkeni ju zoti Basha? Edhe njerë se paska mikrofonin të fikur. Informacionet e atyre që kanë analizuar në detaje, ekspertëve tanë, por edhe të gazetarve, janë se kapacitetet për cilat janë paguar, që se ekzistojnë, po, si me thënë, kapaciteti përpunus i këtyre tre inceneratorve, për cilën është paguar, se nuk ekzistojnë, dy nuk ekzistojnë, i tretë është me teknologjit viteve 70, nuk e merë për sipër, ta marë në dorëzim Bashkia Elbasanit, se ka dhe njerës që se marë në për sipër. Si që ju thash, si pas informacionëve që kemi, se merë përsi për kryetarja komanduar e bashkisë Durësit. Ka ndo një që edhe i trembet drejtësisë. Dhe shpresoj edhe normave morale që e bën njeri u njeri. Se të bësh të aferë, ku njerëzit janë duke numruar kacidët për bukën e gojës, vetëm njeri nuk je. Paras gjithash, po përflasin dhe për anën ligjore. Pra, është kjo e cila ka shtyr ekspertët të arrinë të konkluzion. Ose është një punë fiktive, është njësoj si kur të bësh një autostrad me 8 korsi nga Dibra në Kukës, për të vjedhur, se nuk ka nevoj të ketë 8 korsi autostrada Dibra Kukës. Në fakt, s'ka nevoj asë për autostrad nga Dibra në Kukës. Kush e ka bërë atë rrugë që kalon nga Kalaja Dodës? Ka nevoj aty për autostrad me 8 korsi? Edhe Shqipëria nuk ka nevoj për këto kapacitete për cilat është paguar, se nuk janë ndërtuar. Atër pytja është qëfar plera është do dishtin të? Qëfar makina është do kalojnë në autostraden me 8 korsi? D
dibër kukës. Do shtrojë pyetja nëse do të hapësh një tender me 8 kursi aty. Dhe pyetja këtu shtrohet, çfarë plerash do digjnin këto që kushtojnë kaq shumë? Dhe përgjigja që ekspertët i kanë dhënë kësaj është që kjo është pjesë e një afere për të sjell, për të importuar plera nga jashtë. Njëra Maloku, Report TV. Në kohën kur flisni për një kolaps në sistemin shëndetësor, a keni një mesazh për politikanët të cilët ditën e djeshme refuzuan që të bëheshin shembull për qytetarët duke mos e përdorur maskën? Dhe së dyti, nëse më lejoni, nisur edhe nga një deklaratë e Zotit Mediu nga Shkodra ditën e djeshme, ku tha se opozita duhet përqendrohet tek alternativa dhe jo tek kalkulimet elektorale. A ka Partia Demokratike gati planin e saj elektoral dhe kur do ta prezantoj? Faleminderit. Pjesë e programit është shpalosur dhe është bërë pjesë edhe e raportimit nga mediat. Ju kujtoj këtu taksën 9%, ju kujtoj këtu masat për rrogën minimale, pagën minimale prej 300 eurosh apo 360.000 lekësh. Ju kujtoj programin ton për bujqësinë.